Hello njerëz, shpresoj që jeni mirë. Unë sot kom flejt ma shumë se që duhet, po me ju thonë drejtën pas na pas shumë nevoj. E di që në videon e parë kur e kom bo skin care për ftyrë, jeni kanë shumë kërështar eksakt se cilat produkte i përdore, edhe me qenë se qëtash jam shpe, thash hajt të e bëj edhe t'ju tregoj. A pe dini cila kangë është? Normalisht, Adrit e Ilianës. Unë çdo mëngjes, nëse doni me ditë, e ngoj qitë kongë, edhe realisht më kthen në ato momentet e mia që e kom ndje shumë edhe vazhdoj me ndje këtë kongë. Po unë s'kom fol asnjëherë sa i përket bashkëpunimin me Adrit e Ilianën. Kur e kom ni kangën në fillim, kom kajt, janë dëshmitar ata dy. Edhe realisht kom thonë po që kjo është kangë është për mu. Krejt jena pishmon ka njerë për najë sen të vogël në jetë, po nuk do të mund të shpru, çdo sen që ndodh në jetë ndodh për një arsye, kështu që nuk do të me u fokusu në qatë pjesë, deri sa desin kemi me gabu në jetë edhe nuk ka njeri që s'gabon, kështu që ju kisha sugjeru thjesht veç me vazhdu jetën. Edhe të kthehemi tash te videoja.